Tere Mirdita, sot do zhvillojmë lëndën teoria moderne e investimeve, që është një lëndë masterit shkencor financë. Unë jam Endri Papajorgji, kam studuar në Austrinë, Universitetin e Vienës, gjysmën e studimeve dhe Universitetin e Gracit. Pjesën ku dhe unë jam diplomuar, kam mbaruar bachelor dhe master gjatë periudhës 2000-2007 dhe në 2000 këtë vit unë pritem të marr titullin PhD pranë Universitetit të Gracit përsëri në Austri. Lënda për cilën ne do flasim është teoria moderne e investimeve dhe që është e fokusuar sidomos në mënyrën e prokurimit të tenderave dhe investimeve, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Bashkimin Evropian. Le të fillojmë pak me pjesën e parë të leksionit dhe hyrjen në këtë lëndë, teorinë moderne të investimeve, që është edhe lënda me cilën fillon dhe leksioni i parë quhet zhvillimi i integrimit evropian. Po të kemi një ide, tematika e këtij leksioni të parë do fokusohet tek zhvillimi i integrimit evropian që tregon risit, fillimin dhe krijimin e Bashkimit Evropian. Dhe se si ky më pas ka arritur që të shndërrohet në vitet 50 në bashkimin e sotëm evropian me traktatin e Çelikut dhe Qymyrit në vitet 50 e më pas me krijimin e aktit të bashkimit, aktit unik evropian në vitin 1972 me një konferencë që u zhvillua në Paris u krijua ky bashkësia europiane që ishte dhe le të themi risia e parë ose hapi i parë për krijimin e këtij bashkimi evropian. Në vitin 88, do të themi se kemi pasur edhe fillimin me traktatin e Maastrichtit të acquis communautaire që është edhe përmbledhje ligjore e bashkimit evropian për sa i përket fushës së drejtësisë. Duhet patur parasysh se Bashkimi Evropian fillesat i ka me traktatet, por finalizimin e tij e kishte me kushtetutën që nuk u aprovua në vitin 2005, ndërkohë që në vitin 2007 hyri në fuqi traktati i Lisbonës, që është një zgjidhje e mesme, duke patur parasysh që ky traktat është diçka mes të drejtës ekonomike dhe të drejtës juridike pra. Së dyti, përsa i përket këtij leksioni, ne do fokusohemi gjithashtu në pjesën që ka të bëjë me institucionet e Bashkimit Evropian dhe këto institucione do preken shkurtimisht së bashku me kompetencat e tyre. Në institucionet e Bashkimit Evropian do të padur parasysh Banka Qendrore Evropiane, megjithëse ne jemi në drejtimin ekonomik, pas Bankës, Komisioni dhe Parlamenti Evropian, dhe pas këtyre dy organeve do të pasur parasysh dhe këshillat e rajoneve dhe këshillat autonome ekonomike të Bashkimit Evropian. Për sa i përket pjesës që na përket Shqipërisë ose në kuadrin lokal, duhen pasur parasysh legjislacioni i fundit për sa i përket tenderimit të pasurive publike dhe mënyra e tenderimit ose prokurimit publik që rregullohet nga Agjencia e Prokurimit Publik. Buletini zyrtar është buletini kryesor dhe fusha që publikohet nga Agjencia e Prokurimit Publik çdo javë dhe ajo publikohet ditën e hënë, ku përfshihen dhe gjithë tenderimet e qeverisë shqiptare në kuadër të prokurimeve publike dhe nevojave për të plotësuar gjithë kërkesat e saj në infrastrukturë, në ndërtime, në transport e me radhë. Leksioni dytë është ai i cili do të na japë një lehtësi të madhe përse i përket fushës së Bashkimit Evropian, që është edhe zbatimi i përdrejtës drejtës materiale të Bashkimit Evropian. Dhe tashmë me leksionin e dytë ne fillojmë edhe në themelin e lëndës, e cila është e fokusuar kryesisht në
fushën ekonomike, por sidomos në kazuistikën dhe jurisprudencën e Bashkimit Evropian në fushën e çështjeve ekonomike dhe prokurimeve publike. Duhet pasur parasysh se e drejta Bashkimit Evropian është një fushë që është e formuluar në dy lloje të drejtash, në të drejtën primare dhe të drejtën sekondare. E drejta primare është e drejta që përfshin traktatet kryesore, siç janë traktati i Maastrichtit, traktati i Amsterdamit, traktati i Nisës, traktati i Lisbonës. Kjo konsiderohet si e drejtë primare dhe që ka një zbatim të drejtë për drejtë në shtetet anëtare pa pasur nevojë për një norma ligjore shtetërore për të zbatuar, ndërsa nga ana tjetër bëhet fjalë edhe për të drejtën sekondare, që është edhe drejta e urdhëresave dhe direktivave, të cilat këto të parat urdhëresat zbatohen në mënyrë të drejtë për drejtë shtetet anëtare pa pasur nevojë për norma ligjore për zbatimin e tyre, ndërsa direktivat janë ato të cilat kanë nevojë edhe për norma ligjore shtetërore për mënyrën dhe formën e zbatimit, dhe u lihet mënyra dhe forma e zbatimit shteteve anëtare e lirë për formën se si do të arrihet ky zbatim në shtetet anëtare. Në leksionin e dytë ne do flasim për dy kazuse kryesore që janë kazusi Fankentunlos, që është vendimi i Gjykatës Bashkimit Evropian Meseli në Luksemburg si institucioni kryesor i jurisprudencës së Bashkimit Evropian në datën 5 shkurt 1963 dhe për dy kazuse, dhe kazusi tjetër është Flaminia Costa kundër Enel, që është enti regulator i energjisë në Itali, që është një vendim numër 6 i Gjykatës Bashkimit Evropian i datës 15/7/1964. Këtyre vendimeve, meqense ne nuk jemi jurist, nuk do hyjmë shumë në thellësi, ne na interesojnë çfarë pasojash kanë sjellë këto vendime në kuadër të Bashkimit Evropian dhe në kuadër sidomos të teorisë moderne të investimeve, pra lëndës për cilën ne jemi mbledhur dhe për cilën ne do të diskutojmë edhe gjatë orës së leksionit kur të jemi 8-8. Duke pasur parasysh se Bashkimi Evropian është synimi ynë kryesor si Shqipëri, si shtet që brenda këtij viti do marrë statusin kandidat, duhet pasur parasysh se është edhe qëllimi primar dhe zbatueshmëria e ligjeve në kuadër të prokurimeve publike dhe teorisë moderne të investimeve në Shqipëri duhet bëhet pjesë e legjislacionit kombëtar të këtij shteti. Për këtë arsye ne po e shohim dhe lëndën në këndvështrimin fillimisht të BE-s dhe më pas do hym në pjesën e dytë të lëndës, do hym edhe në kuadër të kuadrit lokal të Shqipërisë. Në leksionin e tretë do të vazhdojmë përsëri me teorinë moderne të investimeve dhe zbatimin e drejtpërdrejtë të rregullave të Bashkimit Evropian, si dhe sistemin e përgjegjësisë shtetërore. Në kuadër të zbatimit drejtpërdrejt rregullave të Bashkimit Evropian, duhet pasur parasysh edhe atë që tham në leksionin e mëparshëm, ndryshimin mes të drejtës primare dhe drejtës sekondare, dhe nga ana tjetër, urdhëresat e Bashkimit Evropian, të cilat kanë një zbatim të drejtpërdrejt shtetet anëtare, njësoj si e drejta primare, dhe sidomos neni 249.2 e Traktatit të Bashkimit Evropian, i cili e përcakton sakt se urdhëresat kanë dhe gjejnë zbatim të përgjithshëm dhe të drejtpërdrejt në të drejtën kombëtare të shteteve anëtare. Në lidhje me direktivat e Bashkimit Evropian, vlen gjithashtu të përmendet dhe neni 249.3 i Traktatit BE-s, sipas së cilit direktiva është detyruese për çdo shtet anëtar të cilit ai është adresuar përsa i përket arritjes së objektiveve, por u alë autoriteteve kombëtare zgjedhjen e formës dhe të mjeteve. Pra, është pikërisht ajo që folëm pak edhe në leksionin e kaluar, ku direktivat janë ato të cilat nuk qenë zbatim të drejtë për drejtë në shtetet anëtare në ndryshim nga urdhëresat, por Bashkimi Evropian u alë shteteve anëtare mënyrën dhe formën, ashtu sikurse dhe afatet për zbatimin e së direktivës në legjislacionin kombëtar të shteteve anëtare. Ekzistojnë dhe shtrohen disa pyetje në kuadër të direktivave, të cilat janë:
a mund të jenë të vlefshme direktiva të cilat nuk janë bërë pjesë e legjislacionit të shteteve anëtare në kohë, apo janë zbatuar në mënyrë jo adekuate? Përgjigjen e jep neni 249 i Traktatit të Bashkimit Evropian, i cili flet vetëm për angazhimin e shteteve, duke lënë kështu angazhimin kundrejt individëve të hapur, sepse qëllimi dhe efekti util i së drejtës komunitetit mund të lejojë një interpretim të tillë. Efekti util është efekti i nevojshëm i cili ka të bëjë me efektet që jep një normë ligjore në të drejtën kombëtare për të lejuar interpretimin e saj. Së dyti, në rast se hidhet poshtë një zbatimi të përdrejtë i direktivës, individët a duhet të referohen një procedurë shkelje e traktatit kundër shtetit anëtar? Kjo është një çështje e cila do të parashtrojë problemin e përshkruar më sipër në mungesë të mbrojtjes ligjore të individëve, meqense kjo metodë sjell në mënyrë të avashtë vetëm një ndryshim në ligj ose aty prekin interesat politike të shtetit në fjalë. Pra, në këtë kuadër duhet pasur parasysh dhe mënyra e mbrojtjes ligjore të zbatimit të përdrejtë të rregullave të BE-s dhe sistemit përgjegjësisë shtetërore. Të gjitha këto janë pjesë e leksionit të tretë, por që ne për herë nuk do shohim me shumë saktësi, meqense jemi në master në financë dhe ju nuk do bëheni jurist në të ardhshmen, por dhe kjo është arsyeja për cilën neve do fokusohemi kryesisht në fenomenet ekonomike të Traktatit të Bashkimit Evropian. Në leksionin e 4, që përfshin Gjykatën e Bashkimit Evropian dhe Gjykatën e Shkallës Parë, si garantues të së drejtës, të mbrojtjes së drejtës së komunitetit dhe si organet kryesore të cilët kanë zhvilluar të drejtën ekonomike në Bashkimin Evropian, duhet pasur parasysh edhe disa nene kryesore të Traktatit Bashkimit Evropian që janë neni 226-227, sipas cilit mund të komisioni mund të ngrihet pa dikë kundër shtetit anëtar që ka kryer shkelje procedurale. Së dyti, nëse institucionet ligjore të BE-s miratojnë ligje në shkelje të ligjit BE-s, atëherë shtetet anëtare, komisioni, këshillët e parlamentit mund të ngrihen pa dikë në anulim sipas neni 230 të Traktatit Bashkimit Evropian. Në kuadër të këtij leksioni duhet pasur parasysh edhe në 232 i Traktatit Bashkimit Evropian, sipas cilit Këshilli, Komisioni ose Parlamenti Evropian nuk veprojnë edhe pse ata do të jenë detyruar sipas ligjit komunitetit për të ndërmarrë veprime. Atëherë ekziston mundësia për të ngritur padi mos veprimi. Një pyetje tjetër shtrohet edhe nëse gjykata ose organet e ngjashme gjyqësore në shtetet anëtare kanë dyshime lidhje me interpretimin e ligjit të Bashkimit Evropian, sipas të cilit ata mund të paraqesin një kërkesë të interpretimit para gjykatës Bashkimit Evropian. Dhe gjykata i përgjigjet pyetjes ose pyetjeve nëpërmjet të ashtu quajtërës procedurë të paravendimit. I gjithë ky leksion mund duket shumë i thellë juridik, por për herë, siç thash në leksionin e kaluar, ne do të merremi për herë me fenomenet ekonomike dhe me kazuistikën, sidomos përsa i përket teorisë moderne të investimeve, të kazuistikën e Gjykatës Bashkimit Evropian dhe Gjykatës Shkallës Parë si garantues të mbrojtjes së drejtës së komunitetit. Së fundmi me leksionin e 5 ne do të vazhdojmë me të drejtën kombëtare private si filles që përfshin edhe të drejtën kombëtare të shteteve anëtare, atë që ne synojmë si Shqipëri në kuadër të teorisë moderne të investimeve. Duhet pasur parasysh se në shumë shtete të Bashkimit Evropian kodifikimet e së drejtës civile me më shumë ose me më pak ligje paraqesin burime kryesore ligjore, siç janë e të përfshijmë kodin civil të Gjermanisë, kodin civil të Austrisë, të Italisë, Francës, Spanjës, Portugalisë e më radh. Sistemet ligjore skandinave nuk i njohin kodifikimin e plot, pra nuk ekziston një kod civil i përbashkët, por kanë një ligj të veçantë për detyrimet, një ligj të veçantë për drejtën familjare, një ligj të veçantë për të drejtën e trashëgimisë, për drejtën e pronësisë e më radh. Të gjitha këto të ashtu quajtura legjislacione, si dhe legjislacionet e shteteve trinitare, ashtu sikur se dhe sistemi ligjor shqiptar, përfshihet në sistemin e civil law, ndërsa lloji tjetër i cili përfshihet në Bashkimin Evropian është sistemi civil i case and common law, i cili përfshin
sistemin ligjor të Britanisë Madhe dhe sistemin ligjor të Irlandës. Në të njëjtën kohë, përse për këtë teorisë moderne të investimeve, ku është edhe fokusi i lëndës, ne do i shohim ligjet kombëtare private si me shumë kuptime, që do të thotë divergjencat e ligjeve kombëtare private në lidhje me objektivat kryesor të traktatit kanë dëshmuar të jenë problematike. Në këtë mënyrë, ne do i shohim të gjitha këto shkelje të traktatit dhe në kuadër të katër lirive themelore të tregut përbashkët, që janë liria mallrave, liria shërbimeve, liria kapitalit dhe liria e punëmarrësve. Ligjvënësit e Gjykatës Bashkimit Evropian dhe me ligjvënësit e Gjykatës së Bashkimit Evropian kërkohen gjithashtu njohuri të saktë të sistemeve të ndryshme të së drejtës private dhe normave ligjore të shteteve anëtare. Do me thënë, i ashtu quajturi krahasimi së drejtës ose e drejta e krahasuar në teorinë moderne të investimeve nuk kupton ato disiplina ligjore që merren me përfaqësimin dhe krahasimin e legjislacioneve tuaja ligjore. Pra, çfarë do veprim me qëllim unifikimin e ligjit, rregullores ose harmonizimin ligjor, direktivat, duhet të parapërgatiten për me studime krahasuese të sakta të ligjit ekzistues të shteteve anëtare në këtë fushë. Ne, si student dhe pedagog të teorisë moderne të investime të masterit shkencor financë, duhet kemi parasysh për herë vështrimin ekonomik të gjitha këtyre fenomeneve që ishin pjesë e 5 leksioneve të para të kësaj lënde. Ju uroj dëgjim të këndshëm dhe do rishihemi së bashku në leksionet e mëvonshme.